에페소서 카피툴리 저한테 바로 뭔가 떼든 부대 데리는 녀세 프라 데리다니 네케미 머수월 벌 자시 알마티메 누게 대 아무 듣고 있더냐 아빠 웅캄 슈크루 와는 플레던 프라 알마티미 파 레조 엠 바스카 브레지 서버 브레지 아이 돈 알마티미 디 바즈 모리아에 에데 알마티미 트렛 카푸체 데르가 디라가 우지 파체스 에데 알마티미 카터 프라 레지미 페스트 Pro credere și pro judecăți. Edhe un i kurunisha në ushtri, kam pasur arma të ndryshme, nuk kam marrë me vete, gjithmonë, gjithnjë, por tyhet ruaja mirë, edhe tyhet kujdesja mirë, ato armatime që kam pasur. Prandaj, ne kemi pasur tita e kontrolimi. Inspektori ka ardhur, me kontrolu a kam krejt, apo jo, a kam ruajtur mira, apo jo, a kam ruajtur, apo jo, edhe ne duhet të tregonin që ndjeni armatimeve. Me qëllim që unë të me jenë plotësisht i armatosur në kohën e urgjencës, kemi pasur të mësën kontrolim herë pas herë. Kurur në ishte ushtri, armatimet që kam pas, ishin krej afërsisht 30 kg, minimum 30 kg. Ata të rego qëfar armatime alma kam pasur? Pushka. Ishte quajtur më 16 nga Amerika, afërsisht 5-6 kg, edhe brezi, helmeti, edhe jelek luftarak me në form X, edhe mask për gaz me filter, edhe shishe uji, shpatë kam pasur në brez, edhe ndima e parë, edhe dy çanta municioneve, dy çanta, edhe granat, edhe drita kemi pasur, se cili, edhe paketin për lufta kimike, të mësën shirinje, edhe patanje kemi pasu se qili, edhe qadër se qili, edhe çanta fjetje që iso një sleeping bag, të mësën çanta fjetje, edhe një kostum luftarak, edhe një kopuqa luftarake, edhe lopatë kemi pasu se qili lopatën, edhe brek, qorap, peshqir, poncho, a keni do gjërë për poncho apo jo? Për shiu. Poncho është një nylon 4 ore, apo është 1 metra gjus, për shiura. Pra, kemi pasur ato, se cilit, nga një, edhe enë, ushqim, pirun, kemi pasur kështu. Afërsisht 30 kg. Moshim se 30 kg, në fakt. Fatimirësisht, nuk kemi pasur lufta reale, kur unë isha në ushtëri, por kam kuptuar që me këto pajësje të mëson do të kemë më shumë siguri për të mbjetuar në lufta. Pra ndaj, armatimet plota ishin shumë të rëndësishme për mu, kur unë isha në ushtëri, për 3 vite. Pra, kur unë isha në ushtëri, kemi pasur trajnim shpesh dhe duhetë isha pajisur me ato armatime për të dalë në trajnime, në për bjeshkë. Edhe kur u ishim në trajnime, ne kemi pasur një pun të veçan. Adin që farë pun ishte për të vërë roje në vendet të ndryshme, kemi da ushtarët me ndërim, jo betëm ditën, edhe natën. Kjo ishte e vështirë. Ne ishim të knaqur tuke qëndruar në trajnim, në natyrë, sepse ne mund të shionim natyrën, si kur sot, por ishte e vështirë me që natën, mes natë, ora 2-3 me qu, edhe në dimër gjithashtu, ishte e vështirë. Por prapë se prapë, ne kemi kuptuar që puna roja është shumë e rëndësishme në lufta. Kur ne ishim në ushtri, ne kemi dëgjuar shpesh, puna roja është shumë e rëndësishme. Duke di, a keni dëgjuar apo jo generali që quhet MacArthur? A keni të gjurë apo jo? Generali Amerikan? MacArthur. A i ka vëdhe që luftën në Kore, gjithashtu, në kurën e kemë pasë luftën me komunista, a i ka vëdhe që dëmësën ushtarët. Edhe a i ka folur një fjartë veçan, kështu ka folur.
New commandant, cho doshito no operation, operation, muntu palle. For new commandant, cho nuk pati success, no punon, cho punon e roe, nuk muntu palle. MacArthur, kështu kata. Kështu edhe generali MacArthur, theksoj, punon e roes. Prandaj, puna roe, jo vetëm në ushtirin e botës, edhe për ne, që jemi ushtar shpiritror, është e rëndësishme. Sepse puna roje nën kupton se të rrim të zgjuar shpirtërisht. A është kështu apo jo? Amen. Puna roje nën kupton se të rrim vigilant. Sikur roje që është zgjuar çdo kohë, edhe besimtar duhet të jetë zgjuar shpirtërisht. Dhe duhet të jetë vigilant. Pavarësisht nga almatimet, duhet jemi të zgjuar. Pa qenë të zgjuar, almatimet nuk kanë kuptim apo jo. Mund të kemi almatimet të plot, por nëse nuk kemi të zgjuar, nuk ka siguri për fitore. A jemi dakor apo jo? Më shumë ka siguri për humbje, jo për fitore. Prandaj një besimtar që nuk është të zgjuar shpirtërisht, pa tjetër, ka rrezik. Ka shumë rrezik. Nuk ka sukses në lufta shpirtërore. Kuptoje që nuk ka vënet me jetu si ushtar shpiritror, kur nuk është të gjuar. Kështu që besimtari i mirë është ai me armatimet shpiritrore edhe është ai që qëndron të gjuar. Prandaj, në tekstin e sotëm, Pali flet që ne duhet të jemi të gjuar, ose vigilant, pasi jemi të armatosur. Do me thonë, Pali po fletë që pa qënë të zgjuar, almatimet të përmendura më përpara nuk kanë kuptim. Nuk kanë kuptim. Do me thonë, vëneti i Zotit është që ne të jemi të zgjuar, pas të jemi të almatosur. Atër ne duhet të kuptojmë se si mund të rrim të zgjuar. Ne duhet të kuptojmë se si mund të jemi të zgjuar. Si mund të jemi të vigjilent në luftë shpiritrore. Le të legjëm vargu 8 mbudje. Në fletën ju keni, në vargu 8 mbudje, lexojmë bashkë. Duke u lutur që ju të jetë me çdo gjë që ti e bëri me frymën, duke ndenjur të juar për të çelim me çdo gjë dhe lutje për të gjithë shenjtorët. Është shkruar në mes duke ndenjur zgjuar, duke ndenjur zgjuar. Kjo fjalë me greqishtën e vjetër, domethënë në Bibël origjinale është shkruar Agroponeo. Agroponeo është me greqishtën e vjetër, do të thotë duke u ndenjur zgjuar. Kjo fjalë do të thotë të mos jemi në gjumë. Të mos jemi në gjumë. Do të thotë të mos jemi në gjumë shpirtëror. Të mos flejmë shpirtërisht. Edhe nëse jemi plotësisht i almatosur, nëse jemi në gjumë, do të sulmohemi edhe të të përbalemi me vështërësi me të lash. Prandaj, të rrim zgjuar është një çështje shumë të rëndësishme. Prandaj, edhe Jezusi u mësoj të shepujve të ti, të jenë të shepujit të mështë të zgjuar. Ju e dini mirë lutjen e Jezusi dhe apo, lutjen e Zoti, që nga ka mësoj Jezusi? Që fillon me fjalë ati ju në qëjnë e qiej, apo jo? Edhe Jezusi ka mësuar në çatë lutjes me lutur të mos bien në tundim. Të mos bien në tundim. Çka do më thon pra? Çka do më thon? Jezusi na ka mësuar me lutje të kemi kujdes, të mos bien në tundim. Me pas vullnet, me pas kujdes, të mos bien në tundim. Jezusi na ka mësuar në kapitulli 6 të Mateu, në Ungjillin e Mateu, kapitulli 6. Edhe kapitulli 26 të Mateut, Jezusi mori me vete të shepujt e vet. Edhe ku ka shku, a e dini? Në Getsemani. Para arestimit, Jezusi shkoi me të shepujt e vet në Getsemani, për të lutur. I ka kërkuar të shepujt kështu, mund të lexojmë Mateu kapitulli 26, 4-1, ju keni në fleta, lexojmë bashkë. Rini zhuar dhe lutëni, të mos bie në të ndjenë, sepse prima është pasi, mishë është i dobët. Është vargu shumë i rëndësishëm apo jo? Shumë i njohur,
예수스 이카던 때 디셰프이 리니주와 내 루투니 첫터 모습이 지나 툰딤 셉세 프리마스트 가디 볼 미셔스티 도버 아이미다 코라포요 아 캥윤도니 맨디에 티에터 쿤덜 커사이 피알레 아포요 어시테 볼 때 프란다이 예수스 이카 모스와 메커토 피알 디셰프이 에데 예수스 바지도이 루티에 바시카 폴 커토 피알 Por, cuci reagu apa? Cuci ureagu an disepui. Akan bol luti apa ya? Kan flat apa? Prandai. Ata ran netundim. Ata kan pasuar. Pertet injari ne catch. Kini para susi. Yesusi nungna ka polu. Nukeni tundim. Nuktota keni tundim. Yesusi nungna katan. Nungna kathon nuktoto kemi tundim. Po, Yesusi vet, pati zakon. Pati zakon, për tu lutur. Po, dishepuit ishin në gjum. Edhe, Yesusi akan jetuar mir, me lumturi, akan jetuar pa u lutur, akan jetuar pa problem, akan jetuar me lumturi, me gëzim, pa u lutur, Atër legjojmë, Mateu kapitulli 26, vargu 75, nuk keni në fletën legjojmë bashkë. Atër e pjetri u qërë qërë, qështë të njësës, pasë të në gjërë, këtë të bëjtë, në gjërë shëtë rrë, e dojë në gjërë me shqitarim. Qëfar ka për letuar, pra pjetri? Ka për letuar, për të të mësë rëzimin e shpiritrore, edhe ka për letuar hidërimi. Apo jo? Ne duhet të... Domnul Cuiton, Unjarien, ose pasoene, domnul Pietri. Pietri era notundim, de pasoi hidorim. Iobetan Pietri, iobetan Pietri, tăgis, dișe pui, era notundim, de pasoan hidorim. Pranda ne tuetă lutemi, ce tot most bien notundim. Ce tot most bien notundim. Pas alma timeve, tă plota. Monura, se si, ne pesimtar, muntu chandrois, juar, spiritorist, është lutja. Është lutja. Jesusi nuk na ka mësuar ndonjë mënyrë tjetër përveç lutjes. Keni parasysh, nuk ka ndonjë mënyrë tjetër të jetojmë të mos bjejmë në tundim. Pa tundim. Për vetëm lutja na ndihmon të mos bjejmë në tundim. Jesusi nuk na ka thënë, unë do të lutem, ju nuk keni nevojë për të luteni. Undo të lutën ju mos lutuni, nuk na ka thënë kështu. Por na ka thënë rini juar dhe lutuni që të mos vini në tundin. Të lutem, mund të kryeni shkollë biblike, mund të merini diplomon teologike, mund të bëheni doktor teologike, mund të bëheni udhëheqës në organizata. Si do qoftë, kush nuk bën lutje, bie në tundin. Dhe për leton hidërim pa tjetër. Kjo është arsoja pëse lutja është e rëndësyshme për qëto besimtar. Jo vetëm besimtar tjeshtë, edhe për gjithashtu u dhe heqësit. Kini parasysh, satani nabon të mos lutemi. Satani punon të mos lutemi, të zoti. Pra nëse jeni të zënë, Aqë sa duk mund të luteni, jeni rënë në tundim. Kini parasysh. Në shekullin 17 në Angli ka pasu një teolog, qëqe William Gurner, a i ka shkruar një liber për një tekst që kemi lexuar deri tash. Nga vargu 10 deri 18, kapitulli 6 Efesianëve. Për sa vargje? Për 9 vargje. Adini sa faqe a i ka shkruar, shpegime a i ka shkruar. Për nëntë vargje, që kemi mosuar për tisa javë ne, a i ka shkruar 1200 faqe. Për nëntë vargje. Edhe, nga ato 300 faqe janë për lutje. Gati një e treta e libri për lutje. Të mesonë?
Lutja është shumë e rëndësishme jashtë zakonisht në lufta shpirtërore. Unë kam shkruar në fletën fjalën e Calvinit. A mund të lexojmë bashkë? Fjalën e Calvinit lexojmë. Skena nga e cila djali shumë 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 Skena nga e cila djali ka më shumë frikë, është kur një i Kriste i dobët është gjynjëzuar. Gjynjëzuar do të thotë që lutet. Lutja është të kërkojmë ndihmë prej Zotit i cili është ati ynë i plotfuqishëm. Me që jemi të dobët dhe pa fuqi për të përballuar këtë jetë, ne duhet të mbështetemi te Zoti. Prandaj lutja është ajo prej të cilit Satani friksohet. Ka që shumë lutja është rëndësishme. Andaj Pali përdori sot në tekstin e sot në vargut 18 katër herë një fjalë të veçantë. Një fjalë të veçantë katër herë ka përdor në vetëm në një vargu. Fjala që është përdor katër herë në vargut 18 është çdo. Çdo. Am të lexojmë edhe një vargut 18, unë do të lexojmë vargut 18. Duke u lutur në çdo kohë dhe me çdo lloj lutjeje dhe përgjërimi në frymën, duke ndenjur gjuar për këtë çeli me çdo ngulmim dhe lutje për të gjithë shenjtë tonë. Në Biblën tonë, fjalë çdo është shkruar vetëm 3 herë, por sipas Biblës origjinale në gjuhën greke është shkruar 4 herë. Mund të tregu ku është shkruar edhe një herë. Në pjesën e fundit, për të gjithë shenjtore. Po ta përkëthej, me si pas domës e Biblës originale, për çdo shenjtore. Për çdo shenjtore. Të mësën 4 herë është shkruar, fjarë çdo. Pra, është shkruar në vargu. Në kapitulli, në vargu 18, çdo lloj lutjeje. Çka të mësën? Kjo do të thotë që lutja është e rëndësishme. Çdo lloj lutjeje. Çdo lloj lutjeje. Do të thon, lutuni gjithçysh patjetër. Edhe është shkruar në vargu 18 një fjalë çdo kohë. Kjo do të thotë që të lutemi në çdo situatë. Në çdo gjendje të lutemi pra. Të lutemi në të gjitha rastet. Do të thon kur jemi të trishtuar, kur jemi të më shqesuar, të kënduar, ose të lumtur, të lutemi në çdo gjendje, në çdo situatë. Do të thotë të lutemi në çdo kohë pra. Prandaj mund të them që lutja është një përgjegjësi dhe një detyrë në jetën e besimtarit. Ne jemi njerëz që duhet të lutemi në çdo kohë. Në pjesën e fundit në të vargut të 18 është shkruar një shprehje, siç unë thashë, siç kemi lexuar, për të gjithë shenjtorët, për të gjithë shenjtorët. Për të gjithë shenjtorët. Bibla na flet besimtar janë të shenjtorë. A keni kuptuar? Kjo është pika shumë dalluar nga domosë katolicizmi. Bibla na mëson besimtar janë shenjtorë. Pse? Jemi të falur me sakrificën e Jezusit. Prandaj jemi të shenjë. Jo vetëm disa njerëz, ai që beson, ajo që beson në emrin e Jezusit, sepse është falur nga mëkate, janë të shenjë. Prandaj është shkruar të lutemi për çdo shenjtor. Do të thonë, ne duhet të lutemi për çdo besimtar. Për çdo besimtar të lutemi. Kjo do të thotë që ne duhet të mos lutemi vetëm për vetvete. Apo jo? Të mos kemi interes vetëm për vetvete. Kjo shprehje na mëson që ne duhet të kemi interes për njëri tjetrin në bashkësi. Me këtë arsye, ne lutemi kur jemi të mbledhur me probleme të ndryshme, ne lutemi. Prandaj ne kemi arsye të mbulitemi me lutur për njëri tjetrin, jo vetëm vetvete. Pra ne të lutemi, të atë inkurajoj që të keni vëne, të mbulitemi. Kisha është familja e Zotit. A imi ta kur apo e? Familja shpiritrore. Mund të logikoj kështu, qila është më e rëndësishme? Gjoja shpiritrore apo gjoja materiale? Gjoja shpiritrore, qështja shpiritrore?
아들 파밀리아 슈피르드로를 하시던 머랜드 수슈메 세사 은도니 올가니자다 오세 은도니아 도면서 고문이 때 브란다 꿀떨 룸블리 데미 내 루데미 에데 내 콘필모이 저 예미 블라데모터 시녀 파밀리아 조디 키샤이 조디 어시드 키샤이 루디에스 키샤 뒤에 더 보이 루디에 추세디니 와이자임의 은지 너 젊마니 에데슈콘 너 키시 너 젊마니 여배던 니에 너야 디사헬 너 자트 야버스 벌도 루뚜 벌도 분우 벌도 보 운질리지 셉세 키샤 뒤에 다시도 키샤 뒤에 다시도 루카 은도냐 키샤 차 누번 루디에 더 세카 은도냐 키샤 차 누번 루디에 루카시도 비블리케 아도니 키션 에티 빨 루디에 아퍼야 더 루디에 빨 지주니 아 괜히 더실 메보 은도냐 키샤 빨 루디에 예 없었어 누코 키샤 누코시도 키샤 에데 누코시도 분네티 조디 키샤 빨 루디에 어시도 요 비블리케 대신 달 발루디에 요 비블릭. 그것도 저 키샤 요원 뒤에 때에 키샤 첩은 루디에. 내 뒤에 때미 루터스. 팔리 두께 섹수왈처 대신 달 저야 너 루 뒤에 때 루덴 플랫 녀 샘블 너 발젯 넌뚜 무디에 녀젯. 아무튼 레조임 발젯 뒤 발젯 넌뚜 무디에 녀젯. 레전드 마시 에데 데데 팔모아서 또 하고 예팀에 또 이거 예배 또 팔플러스 리리스 버터 버터 뉴올 미스테리 우리 버터 진리야미 돌보리 너 브라바 샤타모토 샤팔리 시체 컴퍼티투 스퍼 포플레 팔리프라 바바 레시스트인가 벌바이트 발제베 내 문투 부터 임세 아이포 컬콘 저 배신 딸 때 키셔스 너 에페스 더 루텐 벌 팔림프라 벌터 유에디니 밀 쿠시아시테 아포스톨리 팔리 아이시테 페르소니 척하다 구할 예수신 드레이플 드레이 아이시테 녀 페르손 척하 팔 파라이서 메수 아이시테 운질따리 이 폴 아이카드레고 운질린 내 로직션 에데 미어란 예러스 우크수엔 때이 소디 메 운질린에디 아이시테 셜보토리 소디 포토 벤도세 파졸레타에티 은비녀 스모아 우셔루와 어스토 슈쿠라나 비버 시도 접 아포스틸리 팔리 컬콘 메젤 안타르테 키셔스 네페스 첫터 루템포터 어스토 인테레산테 아프야 코스토 폴자이 베심 따르베 벌터 예뚜알 너커토 예 비엔 응가 루티아 아무튼 템이 서바시고 폴자연 비행가 루티야. 폴자연 비행가 루티야. 셉세 내 루템이 되소티. 또 다시 모트라데 블라. 내 누딤 메타볼테 세시도 또 즈빌로에 예타연. 내 시 뒤에트 예토 임펄티던 랍디 내 그짐이 소티. 아테 뒤에트 피에스미 소티. 저 에디밀 펄 예톤 톤. 저 에디밀 펄 예톤 톤. 추시 추시번이 브라 꾸리에니 너룩 저 누게디님이 꾸리에니 너룩 저 누게디님이 추시번이 뭐라 브라 유컬코니 은도년이 저에디미 룩은 꾸르네 이심 메헤글론 너 필리핀 네케미 파솔 트라이님 에데 네케미 모소왈 벌 멘탈리티에티네 필리피아노베 필리피아노 꾸르 따코니 은도년이 저 피에 룩은 아타 실렌 시쿠레 에디밀 에뎁스 누게딘 루건 에디트레곤 아 시쿠 안데 근데 볼포타 시쿠 네 아린 돈서 네포소인 캐치 브란다 네케미 파스 네케미 모수와 응가 트라이너리 그것도 베테 토박 토박도 응가 트레베타 스파고 트레베타 네 스파고 트레베타 너세 파이토엔 그래 문도 시쿠이 마티 네 타피올로 네 지멘딘 프랍세 프랍 어스트 맨추리아 더 피에심 더 디투 루고네사 피에트리 너 저 이스테 디셰플 예수시 이스테 니에니에리 저 예토 메젤리네베 메 멘디미네베 메 멘탈리테티네베 메 메토드네베 이스테 젤 셔마이 메 메토드네베
zeli i ti ishte pa lidhje me mënyrën e Zotit, me metodën e Zotit, me vullnetin e Zotit. Mora fun, duke jetuar me metodën e vet, ai dëgjoi një fjalë ekstreme nga Zoti Jezus. A dini çfarë fjalë ka dëgjuar? A mund të kujtoni? Se më ngaqmo. O Satan, shporru. Pietri ka dëgjuar këtë fjalë. Duke jetuar me metodën e vet, me mënyrën e vet, me stilin e vet. Ai duke ishte Satan, po ai ishte mjeti Satani. Për të mos bërë kapim të tërë, si Pietri, edhe ne duhet të jetojmë duke kontroluar se cila është rruga e saktë, cila është vullneti i Zotit, cila është rruga e Zotit, çfarë është, cila është mënyra e Zotit. Kjo do të thotë që ne duhet të jetojmë duke u lutur dhe duke u kërkuar, vullnetin e Zotit. Ju e dini mirë, qysh ka shkuar ëndje në Gjermani? Ëndje ka pasur qëllim me studiu psikologin. Psikologin ka pasur qëllim me studiu. Por, një dit, na ka ardhur misafir, një pastor nga Korea, edhe ai na ka sugjeru, mëse pari me studiu, Biblën, mëse pari Biblën, pastaj të mësën studim dhe botës. Pra ne ishim të kënaqur me sugjerimin e ti, edhe kemi vendosur me që në shkollë biblike, mos e pari, me kry shkollë biblike edhe me vazhdu. Ne kemi kuptuar mos e pari duhet bazamenti biblik. Amen. Bazamenti biblik. Parës të mësën studion, mësoj të mësën ndo një mësim studim të botërore. Unë thashë pra, Zoti na do shumë edhe na do me udhëheqë në rrugën më të mirë. Nëse ne kërkojmë pra menqinin e Zotit, ai na të regon. Pra nda ne mund të kemi sukses. Ne kemi vendosur me quhe ëndji në Gjermani, edhe pra ne kemi kërku të Zotit me gjetur një familje ku ëndji mund të qëndrojë. Pra Zoti na ka dënë këtë familje ku qëndrojnë të mëse ëndji tani. Dua të pyesë pra, qëfarë po bëni pra? Si po jetoni? A mendoni se jeni në rrugën e saktë? Prapë se prapë, ne duhet të konfirmojmë me lutje nëse jemi në rrugën e Zotit apo jo. Vlade motër e dashur, qëfarë është destinacioni ku ne duhet të arim përfundimisht, për mes jetës sonë të besimi? A e dini, destinacioni ynë, ku ne duhet të shkojmë? Me një fjallë thjesht është shenjë të rria. Qëfar? Shenjë të rria. Duk është parajsa. Ne do të shkojmë në parajsë tikur, por në këtë jetë, ne kemi një qëllim, një destinacion, të bëjmi të shenjë, më të shenjë, të ndryshojmi, të ndjajmi me Jezus. Që është shpotim të rrinë, të tësë të kemi shenjë të rrinë të absolutisht. A e dini se si mund të shpreje shenjë të rria me fjallë tjetër? Të jetojmë si pas vëneti Zotit. A është të kështë apo e? Nëse jetojmë si pas vëneti Zotit. Regull, kjo është shenjë të rria. Nuk është diqka tjetër shenjë të rria me dënë, me bo shumë oferta, ose me ndimu njerës. Po, mund të themi, por kryesor është, a, po bojmë si pas vëneti Zotit, apo jo. Për andaj, peshimtari i mirë është aji që mbështetet e Zotit. Pse? Për të jetuar si pas vënetit e Zotit. Në kohën tonë, shumë njerës mendojnë kabimisht. Nëse t'i kush ka njohuri shumë për Biblën, nuk ka nevoj për të lutër. A është kështu, apo jo? Nëse dikush ka shumë njohuri për Biblën, nuk ka nevojë për të lutur? Jo. Nëse dikush është i zënë shumë me punën e Zotit, nuk ka nevojë për të lutur? Është gabim. Është krejtësisht gabim. Tepër gabim. Në kapitulli 6, nga Veprat e Apostujve, është shkruar një ngjarje e veçantë. Në kisha e parë në Jerusalem, pas Jezusi shkoj në qelë,
tishepuit, tishepuit, unjilizuan, edhe u bë kisha e madhe. Kisha e madhe, shumë e madhe. Edhe apostuit, tishepuit i Jesusi. Kam pasur angazhim, me ndimu vejushat. Pa tjetër kam pasur vejushat. Në ato ko, shumë vejushat. Pra nda apostuit, kam pasur pun me ndimu ata. Por, apostuit ishin shqesuar nga angazhimet e vetë. Edhe kam bërë një vendim. A dhe qëfar vendim kam bërë? Apostuit. Apostuit i kanë thirrë besimtar të zgjedhinin 7 diak. Të cilën mund të angazhonin për vejusha. Edhe pas taj ka folu një fjallë të veçanë, lexojmë bashkë, vefrat apostolit, kapitulli 6, vargu 4, ju keni në fletë, lexojmë bashkë. Kurse se ne do të vazhdojmë, të pushtojmë një lutje dhe shërbesën e fjallës. Kjo ishte vendimi apostive edhe vëneti apostive, do me sënë vëneti Zotit. Ti përkushtojmë lutjes dhe fjallës Zotit. A më të themi që ne kemi më shumë dituri për Bibël se sa apostujt e Jesusi? A më të themi jemi shumë të zënë, më shumë të zënë se sa do më sënë apostujt, sa që ne nuk mund të vim në takimin e lutjes? I lutem, në çdo punë ka puna kryesore, çështja kryesore, më të rëndësishme. Në jetën tonë me besim, puna kryesore, dhe më të rëndësishme është fjala e Zotit dhe lutje. Pra ne unë ju thashe më përpara, ty shtylla që mban jetën e besimtari është fjala dhe lutje. Fjala dhe lutje. Pra ndaj pali theksoj që të përkushtojemi fjallën Zotit për mes 6 armatimeve. Ju keni mësuar deri tashë për 6 armatime. Janë krejt lidhje me fjallën. Që? Vërregjë së vërtes, lidhje me fjallën, parzëmorja e dresis, lidhje me fjallën, këpuqët e përgatitura nga ungjilli paqes është lidhur me fjallën, mbroja e besimi është lidhur me fjallën, edhe për krenare e shpëtimi është lidhur me fjallën, shpata frimës që është fjalla e Zotit është lidhur me fjallën. Amen. Qa është armatimet? Qa është armatimet janë të lidhur krejt me fjallën e Zotit? Të meson? Këtu armetime vinë nga fjalla e Zotit. Prapë se prapë, ne duhet të mbështetemi te Zotit, pavarësisht nga armetime. Pavarësisht nga armetime. I lutemi, për kushtoni, lutje është fjalla e Zotit. Jeta i besimit është beteje. Mos haroni këtë dhe shpresoj se ju dhe unë të jemi gjithë një të armatosur me tërë armaturën e Zotit, për mes fjallës Zotit dhe të jemi gjithë një të zgjuar në lutje. Zoti ju bekoft.